Si që është bërë ditur nga Partia Demokratike Qendër, ditën e shtunit organizohet një protest pajtësore në Tiranë. Qëllimi i kësaj proteste, sipas deklaratave të kreve drejtues të saj, është që të protestohet kundër keqeverisës aktuale. Kryetari i degës së Partisë Demokratike të Lushnjës, zoti Eduard Sharka, në prononcimin e tij për televizionin 4+, shprehet se dega e Partisë Demokratike ka marrë të gjitha masat për të çuar njerëzit në Tiranë, por sipas tij, mjetet e transportit nuk janë të gatshme, sepse u bëhet presion subjekteve nga ana e qeverisë. Pavarësisht kësaj pengese, zoti Sharka thotë se qytetarët do të shkojnë në Tiranë me mjetet e tyre për t'u bashkuar protestës, për të shprehur revoltën e tyre ndaj autokracisë, ku mungojnë edhe shërbimet më elementare publike. Dega Lushnje ka marrë gjitha masat për të çuar në Tiranë gjithë revoltën e lushnjarëve kundër kësaj qeverie. Për gjithë ka 1000 arsye për të protestuar, ka shumë dëshirë për të ardhur në Tiranë. Kemi probleme në infrastrukturën e transportit sepse autobuzat që ishin mjeti më mirë për të çuar njerëzit në Tiranë janë në presionin e qeverisë dhe nuk pranojnë që të vinë dhe të bëjnë transportin e protestuesve. Gjithsesi, ne kemi marrë masa që me mjetet tona të çojmë në Tiranë në protest, të demonstrojmë gjithë revoltën dhe indignatën e njerëzve për këtë qeveri që duhet ikë një sahat më përpara sepse Shqipëria po shpopullohet, kosto jetesës është bërë shumë e vështirë. Gjitha shërbimet publike mungojnë dhe nuk ka rrugë tjetër veç të përzemë të qeveria dhe të ndryshojmë dhe të rinisim nga e para jetën publike që shqiptarët të rrinë në vendin e tyre dhe mos t'ikin.